Ministri i jashtëm Bujar Osmani thotë se regjistrimi i popullsisë jashtë vendit ndodh për herë të parë, prandaj e karakterizon këtë proces si historik, teksa regjistrimin mund ta bëjnë vetë pjesëtarët e mërgatës përmes aplikacionit online, por dhe familjarët e tyre në vendlindje. Ose nga kushdo që i di të dhënat e atyre të cilët jetojnë jashtë, gjithashtu mund të regjistrohen. Në aty procesi po zhvillohet mirë, deri më tani janë regjistruar edhe diku 45.000 qytetarë tanë në diasporë, në gjitha kontinentet. Tash, ne nuk mund të dim se sa mund tjetë numri i përgjithshëm, për shkak se si që tash asë njëherë nuk është bërë regjistrimi gjithë diasporës tonë, po mund thuhet se këto shifra janë diku ndoshta 10-20% nga popullata që duhet regjistrohet. Zoti Osmani, si ministri i jashtëm i ngarkuar edhe me çështjen e diasporës, është përfshirë në një fushatë për njoftimin e shtetasve jashtë vendit lidhur me rëndësinë e censusit, duke u udhëtuar personalisht në disa vende të Evropës për takime me ta. Ai pohon se ka vështirësi të natyrës teknike, por para së gjithash diaspora përballet me mungesë informacioni për mënyrën e regjistrimit. Ndërka që çështja e gjuhës, sipas ministrit të jashtëm, nuk paraqet problem këtu. Mund të regjistrohen njerëzit në 8 gjuhë që janë si opcionale ose mund të zgjidhen nga qytetarët. 7 janë gjuhë të Maqedonisë së Veriut, domethënë maqedonisht, shqip, serbisht, bosnjakisht, turqisht e kështu me radhë, dhe anglisht. Anglishtja është vërë me qëllim për shkak se ka njerëz tanë të cilët jetojnë jashtë, kryesisht gjeneratës re, të cilët më mirë e komunikojnë gjuhën angleze se ndonjë nga gjuhët vendore këtu. Ka një keqkuptim në faktin se për të filluar procesi i vetë regjistrimit, duhet fillimisht të regjistroheni në sistem. Dhe njerëzit keqkuptojnë regjistrimin në sistem dhe regjistrimin në procesin e regjistrimit. Për shkak se fillimisht duhet të jepni emrin, një email adresë dhe në adresën tuaj t'ju vije një kod. Ky proces quhet kyçje në sistem ose regjistrim në sistem. Dhe pastaj me atë kod, të cilin e mirni në adresën tuaj elektronike, pastaj futeni në web faqe dhe filloni të jepni përgjigjet që kërkohen për të përmbyllur kështu regjistrimin. Dhe e dyta, ku bëhen gabime më shpeshta, është se te pasi shkruhet numri i OMS i qytetarit, te emri i vendit njerëzit shkruajnë vendin ku ata jetojnë. Nuk përputhet numri i OMS i Maqedonisë Veriut me e vendin ku ata jetojnë, por duhet shkruhet Maqedonia e Veriut dhe atëherë me njëherë pranohet numri i OMS i qytetarit dhe pasaj mund të vazhdojnë në tutje. Ministria jashtme ka hapur linja të posaçme telefonike si që ka bërë dhe enti i statistikave për t'ju dalë në ndihmë këtyre njerëzve të cilët përballen me probleme teknike. Zoti Osmani thotë se censusi nuk duhet politizuar dhe se gjithkund në botë të dhënat nga ky proces shfrytëzohen për bërjen e politikave ekonomike, arsimore e shëndetësore. Në Maqedoni, përveç politikave shëndetësore, arsimore, ekonomike, edhe vetë politika përcaktohet prej numrave të cilët dalin nga regjistrimi, për shkak se sistemi jon politik është i organizuar me marrëveshjen e Ohrit, në ashtu që drejtat kolektive lidhen me përqindjen e qytetarëve që jetojnë këto. Dhe kjo i jep një dimension tjetër regjistrimit të ne. Një prej arsyeve kryesore pse nuk kemi ne regjistrim në 20 vitet e fundit është si a duhet të regjistrohet diaspora dhe si duhet të regjistrohet dhe të numrohet diaspora. Për këtë arsye dështoi në vitin 2011 njerëzit që jetojnë këtu do i numrojmë si popullatë rezidente, për shkak se ata na duhen për të bërë politikat. Ju numrin e shkollave, numrin e klasave, numrin e ambulancave, ose politika tjera duhet t'i lidhni me numrin e popullatës që jetojnë këtu, ata njerëz që do marrin shërbime. Diaspora do jetë pjesë e një kolone tjetër popullatë jo rezidente, kurse numri i përgjithshëm i popullatës do jetë shumë e popullatës rezidente dhe popullatës jo rezidente. Që do thotë se kur do ipen prezentohen numrat, sa kemi Maqedonas, sa kemi Shqiptar, sa kemi Turqe të tjerë, do të miret shuma e popullatës që jeton këtu dhe diasporës tonë që mendoj se është edhe e drejtë, për shkak se diaspora është pjesë e pandashme e vendit tonë. Lidhur me shqetësimet e opozitës maqedonase të drejtuar nga VMRO-DPMNE për manipulimet të censusit dhe angazhimin e partisë që përmes nënshkrimeve të qytetarëve t'i kundërvihet procesit të regjistrimit, krye diplomati Osmani thotë se kjo mund të krijojë huti tek njerëzit që janë ndjekës të politikave të asaj partie. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.